Të gjithatë, vrasja mbetet vrasja. Dhe është një fakt që nuk mund të përcehet. Sigurisht. Po unë po flas për rrethana që mbeten krejtësisht misterioze dhe jo për vrasje. Shiko, nuk janë edhe kaq misterioze. Unë kam arritur tani në një këndvështrim krejt tjetër dhe hedh dritë mbi një përfitim krejt të ri. Ti do të ishe bërë më mirë shkrimtar sesa psikanalist. Mirë, por të lutem më dëgjoj. Oh, deri tani të kam dëgjuar 100 herë. Shiko, është një interpretim krejtësisht original. Dhe tani un kam bindjen se ngjarja duhet të ketë ndodhur pikërisht kështu. Të lutem më dëgjoj.
Pse i vrave djalin dhe vajzën që përpufe shumë? Jo, si. Po ju është loj. Ta u vra në televizor. Loj? Ashtu të duke ty? Pra, thirë polizin. Të të gjash 01 shimarje. Keni një të vrerë këtu. Rruga 412, palati 27 marje. Në më toni, e ka me frat babi. Babi, dhe gjibini. Hajde, ma, hajde. Pa vi, mos më bërta si mamin, të dituash pak ti. E, ma, mi, se e regulojnë me mamin. Pa dhe ti si e bërë, që nuk futët borën në gjak për i gje. U, ba, po ti vetën ka thënë, për të arritur shëllimin për dorë çdo mjet.
Brëma doli prap. Kishe të kopa e parë. Më duke dopsuar dhe mjekën e kishte të paruar. Mua së më ka dalë asë njërë në ndërë, që di. A ishtë të bërë im për ty të delë vazhdimisht. E po i vdej për njerëzve të gjakut për 2-3 vjetet e para nuk ju shfaqet. E qëfar të dhe? Kudion? Pusi, pusi, thoshte. Ose bëni me rak pratë se kam reguluar vetë, po shikoni punët e tjera. Jam vetë aty. Maxi, po më dëgjo. A, pusi. Kemi patur një pusë në kopësht. Me mbyllë babaj, kur isha unë i vogël. Kishte frikë se më zbija brënda. Si më dëgjon Marje? Po, dëgjoj. Shef, një rast urgjent. Duhet vini pa tjetër. Kam nisur makinë. Marje. Në rregull. Po, pastaj? Pastaj. Bëtë gabim që me barozët pas syze më tha. Nuk shohë më asje. Po kë pusi ishtë jetë? Pusi? Si mërësi? Si bre? Po shlëk duhet jetë. Nesër do pyes Marien. Që ti thatë, në të rishën të se njëshë i marje. Kam zbuluar një badit, presur dhe veprimi. Që ndrojnë fshirë, nuk për në dorëzohet marje. Presu dhe primi, marje! Do dhe në pozitë vështirë dhe pa përvërcime! Thank you.
kape do ta vras. Do ta vras. Po të ishi gjeta, të isha të bëja si në filma. Si në filma? Po ti e vrape me të vërtet, Gjeli. Në kujtove se a i bënd të shakad dhe do të ngrije prap në këm. Një loj me arë? Policinë. Të se qasë zëronishi, të se qasë zëronishi. Kini të përregosur rëndë këtu. Rruga 412, palati 27, apartamenti 31, marje. Të një e ke radhën. Shkoj e përshqë. Shpejt! Hidu! Jahu! Opa, pështërëngu e fort. Pështërëngu e fort. Tretoje. Kujtes. Pështërëngu e fort. Mos merë frymë. Krepe! Se qa kujtëndi, se është e letë, a? Babi, babi, si të zëgjako? Që të duon, dito? Si të zë? Qërë duhet të bësh po të zuri? Zëgjako i fryet revoljes nga grybja. Kur do të më blesh në vore në vërtet? Pra kur? Ta kam vënë fjallën, mbaroja pun. Trokite me gjyshin. Sa shpejt kaluan 2 vjetë.
të të aeroplanit gjyshe o ba? Qëtë në aeroplanit mërbirë, ku të gjithë dhe gjyshe? Po me se shko një qelë? Një qelë shkon vetëm shpirti. Trupin betet këtu. Që një gjyre ka? Kush? Shpirti pra. Po ne nuk e shojmë dot atë gjani mami. Kësë njëherë? Kësë njëri? Po drita. Më bukur është kështu. Në gjysë mërësi. Në dritën e qërive. Maksi? Ti po dritesh? Si ku s'ka kripje. Krip? E ke gabim. Kështu do duke ty, babi? Pushorti, ha, se ngeri një plëmë. E ke gabim, Maksi. Djali si kur është rritur këtë muaj. Fëmijëve u thonë sekrete? Sekrete? Kjo varet. Duhet t'japish prova dhe provat vështira, bile, ta kuptojnë të tjerët si e bërë tamam burri vërtet dhe kjo ka shumë rëndësi. Ku shuhet burri vërtet? Ah, burri vërtet. Babi jo? Që ka dhe lezet kjo salca? Shke, pse që? Po që në salca? Kjo është bërë me limon. Ah. Pa, të dhe gjatë dhe rënjë shu dhe dhe po armësh? Qfarë konkretisht? Nuk dihet me rëllë si qfarë shumë. Unë të të njëtëm në vëndin e gjarë. Pret kjo pun? Minjotura 10 minutë. Marrë. Dhe kortë po nisëm. Kërëq. Edhe së në të do nisësh? Siguri, qatë bëj? Si për e, në papakinë. Që për bënë atje, Gjeno? Po gjithë lykët se nuk mi vëtë gjanët, kur më varos. A ti është ersirë, është skëterë, është fëtotë. Do vini edhe ju vetat, dhe do t'a provo.
¿Aló? ¿Aló? Ambasada San Daniel. ¿Aló? Chup. Ja dhe apostoli Gjor. Pyete, pyete njerë. A ju që faqin me mu? Diana. Urdo? Hajde, hajde pak. Tu që faqim rëm? Bra? Bra? Po? Ishte veshur me një bisham si të parë. Ishte i skujo në fytyr. Ishte zbavë. Po të bëjse shkallët e drojnëta. Kërë. Kërë. Ty po, një jo. Ty po, një jo. I ndëgjove kërësitjet? Po. Kërë. Kërë. Në fund të shtilë dhe tri herë. Sa? Tre herë? Një të i këtë herë, pa. Më shumë jo. Kut, keqe nëna, hajde! Kaput! Sa i lezeqën, shpirt i vogël. Kaput! Shtërbuar farë. Mbeti me revole dhe thika në përtuar. E po, fëmi është. E, fëmi, fëmi, po, na shkullin nga trut. Djem të anës mërem u qanë me thikat e bukës. Që na gjeti? Shtë bësh, thuj. Ashtu, ashtu, u shtrejntua dhe buka, s'ke që i bënë. Po, shurdi është rahatë sot. Po, që patën, moj Marie? Luajnë me katara? Në ka dali lojere e tani? Dhe në që të zinë me duar, ja bëjnë të rritë përsheshme. Shilba. E, pra ki dëgjuar. Po si? Pasaj zënë e bërtasin. Gje Allah, Allah gje. E, zot. Dim nese që bëhet, zot. Po për gjeli që bëhet. E paguam kokër më kokër. Ske që të bësh kur të zë e keqë. E, si kur thrasin për luft, me gjanë. Pa gjëz, del kjo po. Ashtu në gëzë pak? Ashtu. Ti që ndrë këtu, do të liroj on. Do të më paguaj në ta, të poshtrit, do të shkataroj, do të gri! Qëpatë që zërdët shilbani këtë ndyrë? Na ti pari! Na! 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 Filë të putarë! Na! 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 Dalë! Skuadra antidroga! Na! Na! Na ti! Na! Na! Filë të putarë! Na bastarë! Na! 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 Fuck you!
E ti se dhe që më të ajtë, debili. Mere pa të ndërë, thomere, ti duhe si edhe shbrap, jam bagjanagu i maksitum. Bagjanag? Më bërë edhe me kunat, pale. Po një prap, me që në kemi bagjanag kur dhërë pa të ndërë, i thash. Vetëm të shikoj e si simbeti, ta më mësi e dhirë. Mos e ka marrë në majë. Ha, është lartë. Tita Diana. Dorit, ki qenë tita. Kusht Toni? Toni në gjyshja, a i të fatër? No? Jo, jo! I të fama me tim se të famë të të tërë. Po ti të sejë edhe këtu? Më dua kukullën. Kukullën? Po ku është kukullën? Kukullën është të kapështi. Po ju të ta të e prishin shëpina? Jo, ne do të regulojmë. Do të abëjmë të bukur. Se Toni i rralë të armishtë. Cili të armishtë? Ato pra agatat e obori i ka për me shpat. Paf, puf, paf, puf, paf, puf. Ua, e të mershme. A i më bërë një dhe se tu për mua. I more vesh tani. Nuk e di kush e ka radhën pas kopshit. Por prite kur ti vër flakën në një ditë shtëpis. Mirë, dakor, dakor. E pranoj që është gabim, por ose s'mallove shumë, fëmijë është. Fëmijë? Po pse duhet të arrij deri aty? Ajo që ka bërë është një masakr, një krim. Apo s'e bën për shtypje? Për shtypje. Për shtypje më bën, po ja që u bë tani.
do t'i flasim, do t'a qortojmë. Qëfar t'i bëjmë tjetër, t'a varim? Ti fletë kështu sepse nuk merë shfarimet. Mbetet tërditën në rrugëve. Haron që edhe baba. Shtu? Betë rrugëve. Do me thënë, unë u merë ka me punë rrugësh. Si pas te, aji, kërcimi ytë që nga shumë i rëndësishëm. Këtë deshët thush, ape? As pak. Fjallën e kisha për kopshin dhe fëmijë. Për fëmijë? Atëherë pse ne gjithë ditën në Papa Fingo të flasë me vete? Matë se po qymë këtu Papa Fingoja. Po e përsëris edhe njerë. Fjallën e kam vetëm për kopshin. Qymë Papa Fingo? Po ku e gjithë i shpatën? Shpatën? Hapër përgjigju! Po revolen. Po videokasetat me filmat nga më të latashmet. Po sërvitit me karate. E mirë, dakord, nuk i bjema. Po i rishoj edhe një urdhër televizionit që të mos transmetojmë. Jakuzi. Po Papa Fingos, që rrieshe gjithë ditën ëndra me sy hapur, si t'ja bëjmë. Prap me atë, do më thëm faj e shtinë. Këtë deshetoj. Në regu. Në regu. Natë me mirë. Natë me mirë. Por që se mos bje radio, që të dalësh me njerë. Amerikanë që kam e të mërë shumë se Kalashnikovi rus? Babi, unë e kam shpi. Zbesonti. Kalashnikovi shponikurim, na, një pëllëm. Po ti parabel skema, vete fe. E qarë që s'pas kam parabel? Unë zbarë vole të kohës Shqipës. Unë kam Magnum 25, që duat të tirat. E që është kë Magnum 25? Magnum 25? Thuaj që nuk e di. Flisni pra. Të tregoj unë se që është kë. Me një plumë të shkull kokën fare nga trupi e të rrugullis atje vatan, si to plastiku. Qëna the? E si që nga kjo kështu? Zdo ti dani, unë nuk kam parë vetë me sytemi në televizor. Jo vetëm që e shkulli kokën e e përplas shëllë që të kalbur, por trute e gjithë si latsh në murë një palati. Në një film tjetër, që po një qësternë, ka ishte madhe sa flaka mbuloj gjithë qytetin. O, to atë fare. Keni parë kështë merësh jo. Mua së më lë babi të shofë kështu filmash. Kësë është gjë fare. Njërë kam parë një zazak që kur i qëlluan me Magnum 25, ju varën zorët mund qafë dhe i ecte si qmëndur. Uuuu! I përdo lapet e një dyqani. Po pastaj? Pastaj? Ftish fare. E ku ka nga këta Magnumët? Dë gjenë, që nuk gjenë, po të duesh t'i aptimi një dy ditë se t'a blesh të ndim. Toni! Toni! Erdha, erdha! Luna.
rinë të gjithë të duhet lërtë. Toni. Dëgjoj, babi. E ngritëm duhet lërtë. E shiko. Ja, u dërzuar. Arrestove të gjithë. A si lëvizje? Ja, nuk lëviz do të mirë. Të shofë të më të trembja. Të trembja? Po unë i pashtë gjitha. Të gjitha gjërat e mija ishe e ti? Sigurisht. Ti i di që unë jam drita dhe gjendem kudo. Po vëllë jo të va. Si më paska. Shtë duhe që gjendu që. Do të gjendë pa tjetë një sejtë. Po plumba ka? A, plumba. Mirë dite. O, urdhëroni, shef, urdhëroni. Toni, ebra. A ke revolet vërtet? Veshëm një nga to që mbajnë trimat, si puna këti shefit këtu. Ashtu? Revolet vërtet. Po, nga krat, si është? Ta provoj një. Shumë, shumë, fort. Goja, goja. Leje për mbajti arme kakë, se më në bënë një ata. Po, po, leje kemi. Me dokumenta jemi në regullës diskutohet. Po, Magnum 25, këti të gji? Magnum 25? 25, 26, 126... Ja urdhro, që kësaj bukurë gjani gjagjit. Po nuk e duha kështu. Po si e do me gjani gjagjit? Po në duha së të babit. Jësë në që trutë se lash në murë. Si magru me 25. Ashtu? Pa shiko, pa shiko. Po jamër gjagjit, ne duham një sikja. Ju e donin ato të mirat fare? Pa, pra. Po ka gjejon. Pëlqen? Kjo po? Kjo qenka. Tamam si babi. Ja, kalikatori. Ja dhe këmëza që lëviz. Fiks fare. Asë një ndryshim nuk kanë. Vetëm plumbi mungon. Vetëm plumbi? Vetëm plumbi mungon? Po pra, vetëm plumbi.
Vetëm plumbi mungon. Vetëm plumbi? Vetëm plumbi mungon? Po pra, vetëm plumbi. Toni! Zrami! Qëfar po bën? Po të zëtaj! Thank you.
që të shiko shpimën. Që është me plastelinën? Tire sa e ka e me blumë plumbësht. Mirë, për kjo nuk shkrep. Kësaj nuk i di. Dal. Duart lart.
I varmën. Po si më mështë e? Atëherë jam i detyruar t'ju azhësoj. Nga zgjese qëfar ka ndodhë të. Nështë e pa mundur të cilua nga jelë dritareve. Revolveri i viktimës nuk zbrazur asë njëherë dhe e ka mbushen të plot. Atëherë? Mia thotë se ka cilua me një plumb. Plastik? Lerële, ja. Po se dhe nëna e ti, ti do të thuash që vazhdo një timet. You know the day destroys the night, night divides the day. Try to run, try to hide, break on through to the other side. Break on through to the other side. Break on through to the other side, yeah. We chased our pleasures here, dug our treasures there. Dude.